një moshë kaq të re, është gjithmonë e dhimbshme për këtë do, edhe për njerëz që i njeh apo nuk i njeh. Për më tepër që këtu bëhet fjalë për një djalë të mirë, të shkëlqyer të Tiranës edhe Shqipërisë, një politikan model, po mbi të gjitha një bashkëshort i mirë dhe një qytetar shëmbullor. Kështu që dhimbja shumë fishohet. Unë dua që t'i bashkoj të gjithë ngushëllimeve dhe dhimbjes që gjithkush e ndan, e ndjen sot, edhe dhimbjen e të gjithë kolegëve tanë të grupit deputetëve të Partisë Socialiste, të cilët janë sot këtu për të përcjellë një mikun e tyre, kolegun e tyre, një njeri me kaq shumë vlera, dhe që do t'i mungoj padyshim familjes, miqve, por dhe politikës shqiptare, sepse përfaqëson të një standard për të mos u humbur, po për të ndjekur. Ndaj, ju falenderoj që më jepni mundësin të ndaj dhimbjen që ne të gjithë sot ndjejmë për të ikjet parakoshme, por kjo është jeta dhe mbase këto momente duhet na bëjnë më të mirë.